momentet e vështira, ne duhet të jemi së bashku, të respektojmë institucionet tona dhe të falenderojmë angazhimin e profesionistëve shëndetësorë, kryetarit e komunës, shtabit e emergjent, për gjithçka që kanë bërë në këto muaj të vazhdim. Ajo që ka neve na duhet dhe duhet të vazhdojmë është që të jetojmë, ta zhvillojmë jetën shoqërore për të kujdesimi për shëndetin. Dhe kujdesi më i mirë, masa më e mirë është ta mbajmë masken, ta mbajmë distancën dhe ta mbajmë higjienën personale dhe kolektive. Bashkërisht edhe me kryetarin e komunës dhe me bashkëpunëtorët tjerë të mi, jemi të angazhuar që të fuqizojmë kapacitetet e kujdesit parësor shëndetësor në komunën e Pudhërjeves dhe njëherë të angazhohemi që sa më shpejt ta vëmë në funksion apo ta bëjmë funksional edhe spitalin e Pudhërjeves, i cili do të ndihmojë qytetarët e Pudhërjeves por edhe të rajonit që të marrin shërbime dhe profesionistët tanë të ofrojnë shërbime para se të kenë nevojë që të vinë në Prishtinë.